Bakdanisës si është moti edhe në rajon, në Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe Maltëzi, siç bëjmë çdo mëngjes. Tanja ka pasur ndryshime këtë javë, këtë fundjavë dhe a do të jetë moti njësoj edhe në rajon sikurse në Shqipëri gjatë kësaj jave? Në fakt, fundjava ka qenë pak a shumë njësoj edhe në rajon, ka patur rreshtje të dhëndra dobore në Kosovë, Maqedoni, por edhe Maltëzi, sikundër edhe rrebeshe të shpeshta shiu, megjithatë dita e sotme paraqitet e kthjellët në Maltëzi dhe Kosovë, por edhe në Maqedoninë e Veriut, derivon në mbrëmje dhe Maqedonia e Veriut do tjetë me vranësira kalimtare, vonë në mbrëmje kemi ardhje në reshjeve në zonat jugore të Maqedonisë, dërsa mbetet ky 24 orësh pa reshje për Maltëzi dhe Kosovën. Përsa i përket vlerave termike, dhe në rajon ka patur një rritje të lehtë të temperaturave të mëngjesit, megjithatë mbetet relativisht të ulëta, duhet thënë. 2 gradë shënon minimumi për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, ndërsa në 0 mbetet ende vlera minimale për zonat e thella të Maltëzi. Në orët e mesditës ka një rritje me të paktën 3 gradë të vlerave termike, krahasuar me maksimumin e një dite më parë, kemi rreth 16 gradë Celsius maksimumi në disa nga qytetet e jugut, por edhe jug perëndimit të Kosovës. Në 18 ngjitet maksimumi për Maqedoninë e Veriut, ndërsa Maltëzi do mund të shënojë një maksimale rreth 20 gradë dhe jo më shumë se 20 gradë, megjithë dominimin e motit të kthjellët. Ky është informacioni për rajonin, e njëjta situatë për rajonin. Presim, e tham, sonte në mesnatë rreshje fillimisht në Maqedoni dhe më pas gradualisht duke ardhur nga juglindja drejt veri perëndimit përfshin Shqipërinë, Kosovën, por edhe Maltëzi, priten edhe rrebeshe gjatë ditës së nesrën. Por sot kthjellime në të tre këto vende përjashtuar, do thosha një shtrirje të ngushtë në jug të Maqedonisë ku do të ketë prezencë të rreshjeve sonte vonë në mbrëmje, sikundër mund të prek dhe një zonat kufitare juglindore të territorit shqiptar. Ky është informacioni për rajonin. Do mbetemi në rajon në udhimet. Ku do shkojmë tani? Ne nuk kemi shëtitur. Këtë herë do vim në rajon, do vim në Ballkan. Atëherë është një vend i mrekullueshëm në Ballkan, në veri. Okay. Slovenia. Në Sloveni. Okay. Dhe do zbresim në Ljubljanë. Okay. Ku moti është i kthjellët, deri nga ora 8-9 e darkës, kthjellime, vranësira të lehta dhe kalimtare, është moti i freskët. 4 gradë shënon vlera minimale në mëngjesin e sotëm dhe 14 pritet maksimumi sot në mesditë. Vonë mbrëmje kemi një sistem vranësire i cili vjen në veri të Ballkanit, përfshin së pari Slovenin, duke bërë që të ketë rrebeshje fat shkurtra sonte vonë mbrëmje. Megjithatë, ne nga ky moment që flasim dhe deri nga ora 7-8 e darkës, kemi mjaft hapësirë kohore për të mund të shkojmë dhe me makinë të vetë shkojmë mirë me hartën tonë. Mund të shkojmë me makinë, pra, sepse nuk është larg, por përpiqem gjithë ndonjë. Duhet të jetë diku tek 7 apo 8 orë me makinë. 7 ose 8 orë apo më shumë kris? Besoj që më shumë se sa 7 orë. Sepse duhet llogarisë që do kalosh Maltëzi, do kalosh gjithë autostradën kroate për të arritur pastaj deri. Okej, unë mendoj që aj tek 7 tetor. Për 7 tetor. Më pak se 7 orë, besoj që vetëm po ta shkelësh gazin edhe të ecë shpejt atje nëpër autostradë. Okej, jo, nuk jemi për shkelje gaze. Kështu që ta bën tetor timi brenda. Pa biletë ne shkojmë në çdo moment. Në fakt, dhe do të shkojmë në periudhën kur ne kemi diell. Vonë mbrëmje tham do të ketë rrebeshje fat shkurtra. Është vetëm me peizazhe shumë bukur, me gjelbrim shumë. Ljubljana është shumë e bukur si qytet. Komplimente për përzgjedhjen, Tanja. Shkojmë ta shohim pak Ljubljana e Slovenisë.